Mirëmëngjes, jemi spostuar në këndin e orës intervistës së mbrëmjes, ku do të flasim për zhvillimet politike, debatet që hapen tashmë pas 23 qershorit dhe sidomos për një debat që ka qenë imprejt pas vizitës së kryetarit të ri të mazhorancës shqiptare, i cili ishte në Turqi në vizitën e parë si me titullin e kryeministit të ri të vendit. Zotit Edi Rama, kemi në studio për të biseduar zëvëndës ministrin e punëve të jashtme dhe një nga përfaqësuesit tanë kohë gjatë në Shtetet Bashkuara të Amerikës si diplomat, zotin Kreshnik Collaku. Zotit Collaku, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Fakt, po e nisim pikërisht me këtë element, ju kam parë dhe aktiv në diskutimet lidhur me çështjen e politikës jashtme, edhe kryetari i ri i Partisë Demokratike, zoti Basha, është përfshirë në këtë diskutim. Si e shikoni orientimin, të paktën kështu është lexuar në media, në analiza, pak drejt Turqisë i politikës jashtme, duke u nisur nga vizitat që zoti Rama pati atje? Dgjoj, nuk mendoj që duhet cilësuar orientimi i zotit Rama krahasi Turqisë apo krahasi në vendin tjetër. Ajo që përpoqët bënte dhe bëri zoti Rama në këto muaj të paduruar derisa të marrë detyrën zyrtare, ishte një tur diplomatik që tentoj të kryonte. Për njëri që e një diplomacin, duket ishte një tur i sforcuar diplomatik. Një tur me një protokoll të sforcuar. Nuk ka në gjithë keqen që ose kandidati apo kryeministri në pritje zgjedh të dalë të bëjë një shëtitje në për rajon, Ballkan, apo dhe në Evropë, edhe për turizm, por edhe për të njërë, nuk ka në gjithë keqen. Por t'in vesh kësaj nota të prirjeve apo prioriteteve të reja në politikën e jashtme është amatoreske, është infantile. Aqë më tepër që nga çduket në këtë tur, zoti Rama është orientuar nga këshilltarë të dobët. Për të thënë fare më troç, po mundohem të mbaj një lloj standardi, por politika jashtme është një sektor i cili nuk duron që muhabete kafeneve në për klubet e Tiranës të kthehen në politika reale të ekzekutushme diplomatike. Në më thënë, qëpëse zotë Rama ka dëgjuar në për kafet e Tiranës se Greqia dhe Turqia rivalizojnë, kjo mund tjetë pak e vërtet politikë të jashme, por nuk e lejohet një kandidati për kryeministër të organizoj një vizit në Turqi, të shkruaj në Twitter se ne ta dy ore gjysmë me Erdoganin, dhe pasaj të shkruaj në Twitter në pasi shkon dhe në Greqi që u takova një orë me kryeministrin grek. Këto janë infantilizma, amatorizma në politikën e jashtme. Politika jashtme është një ndër ato sektor, i cili është vështirë dhe ekskluziv i vetëm një parti apo individi, është pronë e gjithëve. Dhe në fundit, përgjithsisht vendet serioze, edhe Shqipëria, në politikët e jashtme ndjek një lloj vazhdueshmërie nga pavarësisht rotacioneve politike. Ne këtë kemi bërë dhe kjo është bërë, dhe në fakt tu vendi përfiton. Këto lëvizjet e zotit Rama, ju thash, për të nëzitur një lloj rivaliteti Greqi-Turqi dhe ky për të vënë mes si ajo copa e byftekut, ku ky mendon, sepse kështu përfitet në për kafet e Tiranës, nga nivele që nuk e njohin profane politikën e jashtme, se duke u sjellë kështu, rrit interesin dhe pastaj ky luan si ai që ngre pazarin, është totalisht infantilizëm, është një politikë në rastin më të mirë alla modelin e luftës ftohtë, ku rivalizoheshin bloqet, është totalisht jashtë trendit dhe jashtë modës, themi, demode në standardet politikës së jashtme që zhvillohen sot. Politika e jashtme sot ka dimensione partneriteti, bashkëpunimi, është do lëvizje mirëpritur në këtë drejtim, por në mënyrë absolute nuk mund të është infantile për ripërsëris që ti të mendosh se mund të stimulosh rivalitetin me dy vendeve, aleate, partnere, miket Shqipërisë, bashkë aleate në një aleancë shumë madhe ushtarake dhe politike si shajë NATO-s, dhe lëvizjet e Ramës nxit kanë partneritet apo rivalitet mes këtyre dy vendeve. Është totalisht infantile. Dhe mund të ketë kosto të mëdha edhe në rolin e vendit në këtë drejtim. Duhet thënë se Rama edhe kur ishte kryetari i opozitës nuk është shquar për në një shqis të fort në marrëdhënie të politikës jashtme. Bolt kujtojmë ftesat që i bëshin Ramush Haradinet nërko për takim, nërko që a ishte në burgun e Hagës, apo letrat që qoshin presidentit austriak për të blokuar apo ndërhyrë pranë kompanisë austriake që përfiton të një tender në një vënd të huaj që shqe rasti letras, e tjera me radhë. Po duke qënë se si kryetari i opozitës to mund shkojnë në nivel në barcaletave, aktrimi ti në politikën e jashtme serioze, pra duke qenë duke menduar që do të jetë kryeministri i vendit, bëhet problematike, sepse zhvendos prish ato asete të cilat Shqipëria me investimin e gjitha palëve i ka mbritur deri më sot. Mund të ndryshoj politika e jashtme shqiptare me ndryshimin e politikës brendshme në këtë rast të qeverisjes? Këtë po thoja, Rama ka folur efekti i këtyre mini skandaleve është deklarimi që këtu nuk u kalua dhe nga media të tri, nuk u kalua me shumë vëmendje, deklarimi kryeministit grek, i cili nuk harroi të bënte publik faktin se Ramën e pritin në një vizitë private.
Pra, i hoqi ti si zyrtar të kësaj. Në qoftë se një kryeministër fillon marrëdhënien me vendet e rajonit, të cilat janë për shkak të afërsisë dhe interesave, marrëdhëniet prioritare, mbas atyre të mëdhajve strategjike që është niveli i Washingtonit dhe i Brukselit, fillon me këmbën e gabuar, fillon me një lloj monopati të cilin nuk ka pse e ndjek, pse nuk ka pse të futet këto historira. Qeverisja e Partisë Demokratike në mënyrë aktuale, por në fakt vendi, por sidomos këto 8 vitet në qeverisjen e Partisë Demokratike, i kemi lënë dhe po i lëmë në politikën e jashtme, sot i trama autostrada të hapura. Autostrada, jo vetëm ato të asfaltit që lidhin kombin edhe kanë mbushur gjithë Shqipërinë, por dhe autostrada në politikën e jashtme. Shqipëria është vend antar i NATO-s, Shqipëria ka të fituar tashmë statusin e vendit kandidat dhe për merit të qeverisës Berisha, pavarësisht që statusi dhënia, deklarimi zyrtar ngriu për shkak të tre kushteve, por statusi kandidat është statusi marrë për merit të qeverisës Berisha. Nuk bllokohet për Romve. Nuk e besoj këtë, do të ketë sfida të tjera çështja e Romve apo të tjerë, por statusi kandidat është një status de facto i dhënë. De jure do formalizohet me një proces, me një mbledhje. Pra, jemi vend me status kandidat të marrë. Jemi vend me vizat liberalizuara me Bashkimin Evropian. Jemi një vend i cili është arritur të shndrohet, dhe kjo jo pse e themi ne, po sepse thon partnerët tanë ndërkombëtar më të fuqishëm, Washingtonit, Brukseli, është vendi kyç në rajon për zgjidhjen e çdo krize apo dhe për stabilitetin e rajonit. Pra një vend me një prestigj rajonal por edhe ndërkombëtar për sa i përket Ballkanit jashtëzakonisht të lartë edhe të vlerësuar. Jemi pjesë e agjendës së zgjerimit të NATO-s në Ballkan por edhe më tej. Shqipëria ka qenë në pjesë e A3-shit, vazhdon të kontribuojë fort në A5-ën dhe mbështet vendet që aspirojnë të futen në NATO. Pra i kemi lënë autostradën marrëdhënie diplomatike. Shqipëria është bërë pjesë e një projekti të strategjisë të energjisë gigante për Evropën. Projekti TAP është produkt i qeverisjes Berisha dhe është një autostradë e hapur. Unë personalisht kam qenë para 3 javësh në Kinë dhe kam firmosur marrjen pjesë të Shqipërisë në një projekt shumë të madh ndihmës kineze, rreth 10 miliard euro për vendet e Evropës Qendrore dhe Lindore. Do të thonë torta është aty. Qeverisë zotit Rama do duhet vetëm të zgjas duart dhe të pres nga ajo tortë e madhe në rastin e ndihmave apo projekteve ekonomike. Pra, prezantoj projektet. Do thotë që është një autostradë e hapur. I duhet zotit Rama të hesë në këtë autostradë, po të ketë fuqi të hesë edhe më shpejt, por është absolutisht infantile dhe papranueshme që të ndjek monopate të tilla si të luajmë me rivalitetet Turqi-Greqi, sensibilitetin Greqi-Itali. Nuk i sjellin asnjë të mirë, është modeli luftës ftohtë, është e prapambetur si politika e jashtme. Dhe sidomos në politikën e jashtme nuk zhvillohen operacione të tilla kaq të kompleksuara, të frustruara nga muhabete provincash banale apo përkthyer në Shqip, në Tiranë, nga muhabete kafeve të Tiranës, domethënë. Është shumë niveli i ulët i kryes politikës jashtme. Zoti Rama, qeveria e tij boll të heci në pistat e shtruara tashmë me kontributet e të gjithëve, janë rrugë të sigurta, rrugë të hapura, rrugë që ndihmojnë interesave të vendit. E kundërta, do ta vëjë vendin në pozita jashtëzakonisht të pa favorshme. Dhe e fundit, Patrik, do ta thoja sepse kam merak, marrëdhëniet prioritare në rajon që Zoti Rama, që qeveria ardhshme duhet të ruaj me Kosovën. Pavarësisht miqësive dhe marrëdhënieve ekselente që ne kemi me çdo vend rajonit, është fakt dhe nuk mund ta mohojmë se ne kemi një marrëdhënie unikale me Kosovën, është gjysma e kombit tonë. Unë e kuptoj zotë Rama, nocioni bashkim kombëtar mund të krijojë alergji. Por nuk do doja kurrë që marrëdhënia ndërmjet Shqipërisë dhe Kosovës të katandiseshin në traktate miqësie. Traktatet e miqësisë, e kemi dëgjuar gjatë fushatës zotën Rama që e ka përmendur një term të tillë, si arritjen e konceptin e tij. Traktatet e miqësisë janë demarshe diplomatike që kryen me vende me të cilat i ke patur luftra, konflikte, apo marrëdhënie me Serbinë mbase, apo izraelitët me palestinezët mund të firmosin një traktat miqësie, por jo një vend si Kosova me një vend si Shqipëria, dy kombe të ndara në dy shtete që kanë një marrëdhënie unikale mes tyre. Pra në rast se ti ke alergji dhe frikë, përmendesh bashkim kombëtar apo nisma të tjera që e bashkojnë kombin dhe që nuk kontrastojnë integrimin në Bashkimin Evropian, nuk mund të degradohet marrëdhënia në traktat miqësie. Pra këto do ishte në mënyrë fare miqësore disa këshilla që do t'ja lija miqësisht njerëzve që do të angazhohen merr në politikën e jashtme këtij vendi. Politika e jashtme e vendit nuk është ekskluzivitet i një individi as dhe një force politike. Është ai lloj sektori që i përket gjithë kombit, dhe jo vetëm shtetit, por gjithë kombit. Dhe çfarë bëhet mirë apo çfarë bëhet keq, efektet i ka në fatet e gjithë kombit edhe shtetit gjithashtu. Prandaj duhet jemi sensibël dhe shumë monitoruz kashi këtyre sjelljeve. Deri më sot dhe me këtë hap të parë shumë amatoreske dhe gati provinciale të aspiruesve të ripërfituar shtetit.
Pas rastit të incidentit me Ergin Cekën në Vienë, në fakt ka pasur një deklarim përpasershëm që vinte nga Partia Socialiste, Zoti Collaku, me që e keni luajtur dhe rolin e të qenurit diplomat në një ambasadë rëndësishme, siç ishte ajo në Shtetet Bashkuara të Amerikës, por dhe nga Ministria e Jashtme. Shpeshherë është thënë që do të ketë një pastrim të konsulatave, të ambasadave nga njerëzit politik, militant, afërmit e ministrave apo deputetëve. A mund të realizohet kjo dhe a është rreziku i cenimit, sepse ka dhe një status diplomati, në paktën me aq sa e njoh fund diplomacisë. Sigurisht. Patrik, në rast se do të ishte për çështje të përkatësive politike, të stafit të shërbimit tonë të jashtëm, unë si njeri lidur me Partinë Demokratike herët e njeri shpallur publike politik, do të isha shumë favor të një reforme të thellë në shërbimin tonë diplomatik. Rreth 85-90% e këtij shërbimi, 85 për të qenë më korrekt me shifrën, vinë njerëzit e angazhuar, rekrutuar në shërbimin tonë të jashtëm, ata që punojnë në Ministrinë e Jashtme, por edhe që janë jashtë vendit, vinë nga familje, nga preardhje, qartësisht historike të tmajtës, dhe eksponent të lartë të tmajtës shqiptare, politikës të tmajtës shqiptare. Unë kam emra në dispozicion, evitoj të bëj publik këto për shkak të një sensibiliteti, por do thotë që 85% e trupës diplomatike të Shqipërisë është qartësisht produkt i emërimeve të periudës vitit 97, kur socialistët erdhën dhe bërë një rrafsh me tokën në shërbimin e jashtëm në atë kohë, dhe përgjithsisht, po të shikoni emrat, janë gjithë njerëz që vinë nga preardhje të mëdha dhe eksponent drejtues të opozitës shqiptare deri në 9 shtator. Pra, në rast Zoti Rama ka ndërmend që ti spastroj këta njerëz, unë mendoj që nga ana politike apo e partizane do të isha mbështetësi i tij. Pse jo? Sepse unë mendoj që shërbimi i jashtëm nuk duhet dominohet me dhe derisa 85% nuk është krejt rastësor, do thotë që ka qenë një lloj strategjie në këtë drejtim. Por në gjykimin dhe fakti që ka treguar është se në këto 8 vjet qeverisjes të dikasterit të Ministrisë së Jashtme nga majoranca, nga Partia Demokratike, 4 vjet e parë sidomos vetë, por edhe kur ka qenë koalicion që ishte LSI-s, asnjëri nga këta njerëz nuk është paragjykuar, nuk është trajtuar për shkak të preardhjeve politike të tyre, të familjeve të tyre, të ideologjive të tyre, edhe të emrave që mbajnë. Pra, këta njerëz janë trajtuar me respektin e ligjit, sepse ka një ligj të shërbimit të jashtëm diplomatik që ju a garanton, dhe me gjitha në bazë të cilësisë dhe performancës të tyre. Duhet të një shumë për këtyre, një pjesë e mire tyre, kanë performancë serioze dhe pse jo, të pozitive. Pra, askush nuk ka, qeverisës të Partisë Demokratike, askush nuk ka cenuar askënd në trupën diplomatik e shërbim në jashtëm për shkak të backgroundit politik, personal apo familjar. Zoti Rama ka premtuar, jo vetëm në shërbim në jashtëm, por sot dëgjoja të konfirmuar dhe në të disatën e herë, një reform, një spastërim radikal të thellë të administratës. Do të mbrije deri aty nga që thonë, dhe unë e besoj që janë të zotë të bëjnë, sa të jo vetëm të modifikojnë hapësira që lë ligje për shërbimin civil, por dhe të transformojnë, të reformojnë totalisht, dhe të zhbëjnë totalisht ligje në shërbimin civil. Ky është një dëm i pari parushëm dhe të bëhet shtetit, konceptit shtetit. E para. E dyta, do t'jetë një dëm shumë i madh që do t'i bëhet procesit të vendit në raport me Brukselin, sepse shërbimi civil, respektimi i tij ka qenë dhe është, do t'i jetë akoma dhe më tej, një ndër kërkesat eksplicite të Brukselit në proceset tona të integrimit. Duke thënë këtë, nuk jam aq i pandershëm sa të them se në qeverisjen e Partisë Demokratike mund mos ketë patur episode apo dhe grupe episodesh, të cilat nuk ka qenë perfekte në trajtimin e në punësit civil. Sigurisht ka patur defekte të tilla dhe ne duhet të njohim edhe duhet të korrigjojmë. 20 vjeçare jam dakord në këtë. Por që ti të vish dhe të ripropozosh jo vetëm ngjashmëri sjelljesh negative, ku ka patur sjellje negative të PD-s, prandaj Partia Socialiste u votua dhe prandaj duhet pretendohet të bëjnë diçka më mirë nga gabimet që ne pas kemi bërë. Kur ne vetë i njohim dhe fakti që një tregon edhe forcën për të korrigjuar ato. Pra presupozohet që këta njerëz që do të vinë duhet bëjnë diçka më mirë se nga ato gabime që kanë qenë. Formula që propozojnë, pra për një transformim radikal të ligjit shërbimit të jashtëm, të shërbimit të administratës civile, deri në, edhe pse gjenë në kazus e se të natyrës në ndrim emra drejtorish, për spastruar, lërguar njërzit nga puna, do tjetë një dëm i par i parushëm në historinë e shtetit shqiptarë. E para. E dyta do në dëmtoj në procesin integrimit në Brukselin, në mënyrë të pajvetushme. Dhe e treta dhe me keqja, këta njerëz që mendojnë se sot do lëvizin disa të tjerë nga puna, do t'ju heqin se thua shmundsinë e punësimit, por dhe jetesës tyre, nuk mund ta kthejnë këtë historinë një precedent, sepse majorancat shkojnë dhe vinë në këtë vend. Dhe në rast se fillon ky precedenti që një palë që vjen spastron gjithë administratën,
risjell militantët e vet, mbas 4 vjetësh këta njerëz do ta lirojnë prapë pushtetin. Dhe në rast se kjo histori në një majorancë tjetër do të ndodhë, do të jenë këta njerëz që sot gëzojnë, ata njerëz që mbas 4 vjetësh do të qajnë. Kjo histori dhe shteti shqiptar kështu nuk ka asnjë të mirë. Kjo nuk jep dimensione solide, nuk jep dimensione moderne dhe civile të vendit. Prandaj unë u bëj thirrje ende sa janë në kohë, të mos ju marrë mendja erës, koka erës siç i thon, ti frenojnë pasionet, të bisedojnë me njerëz të tyre. Unë kuptoj që ka njerëz pranë tyre që po që janë duke plotësuar ende formularin hidrogen në selinë e Partisë Socialiste, të heqin dorë nga kjo rrugë, është rrugë e gabuar për ta, për vendin dhe për proceset e integrimit të vendit në Bashkimin Evropian. Është totalisht e dëmshme dhe gati kriminale për historinë, rekordet e shtetit shqiptar. Partia Demokratike është përpjekur ta respektojë ligjin. Ka raste ku ka defektuar, sigurisht mund të ketë. Por sigurisht nuk ka qenë një fenomen masiv dhe radikal siç ky që premtohet do të bëjë Partia Socialiste dhe aleati sa LSI-ja në qeverisën që pritet të vijë. Për të kthyer pak edhe një herë tek politika e jashtme, sepse folem për orientimin që ndryshon apo s'ndryshon mënyrën se si e shef Shqipëria dhe qeveria e re politikën e jashtme, por si mund ta shoh tashmë politika e jashtme Shqipërinë, sigurisht me ndryshimet pas 23 qershorit, ka edhe vlerësimet secili staf diplomatik apo secila qeveri bën vlerësimet. Ka rastisur që pas 23 qershorit ose në këtë ditë po thoi se gjithë faktorët kryesorë diplomatik e kanë mbyllur mandatin e tyre, po vinë diplomatë të të rinjë. Shtetet Bashkuara të Amerikës, me që ju njihni mirë, kanë ndryshuar ambasadorin. Zoti Arvizu sot ishte në takim me ministrin e arshëm të brendshëm, zotin Tahiri. A mund ndryshojnë pra edhe mënyra se si e shohin Tiranën ndërkombëtarët? E para, duke folur në parim, nuk besoj që ndryshon. Pamja si e shohin politikanë. Politika e jashtme, pra të huajt, miqt, partnerët. Dhe përsa i përket, si të mos Shtetet Bashkuara, cilat unë i njoh mirë, kam jetuar atje dhe si thua, më ka hyrë mirë në inde fryma dhe mënyra e bërjes tyre politikës së jashtme dhe në tërsi politikës tyre në botë, nuk do të ketë asnjë ndryshim besoj përveç se në raste avarish apo sjellje është papërgjeshme teoritë shqiptare. Pra, Shtetet e Bashkuara do mështesin dhe ka mështetur gjithmonë Shqipërinë dhe do vazhdojnë ta bëjnë. Ju referuat, por duke thënë këtë, më lejoni sot edhe pse me cilësinë, jo po e them personalisht edhe pse unë mbaj edhe pozicionin e drejtuesit të Ministrisë Jashtme. Sinqerisht, Patrik, më duk sot vizita e zotit Arvizu në zyrën e Sajmir Tahirit, një nga ato sjellje tipike ku emocionet dhe mendimet personale të diplomatëve, se ata njerëz janë, kthehen dhe kamuflohen si qëndrime zyrtare. Zoti Arvizu, me gjithë respektin që kam për të dhe sigurisht absolutisht me pozicionin e tij si ambasador i Shtetit Bashkuar, është një ambasador me mandat të mbaruar, është një ambasador në detyrë. Sajmir Tahiri është një deputet i Partisë Socialiste, këtë e dim deri sot, por ne nuk e dim nëse do të jetë një ministër ende, sepse pra duhet të marrë votën në Parlamentin Shqiptar. Pra është një kandidat për të bërë ministër, por i pa emëruar. Tani, një ambasador që ka mbaruar mandatin, që shkon të takon një ministër ende të pa emëruar, po që zihet nëse do të emërohet apo nëse do të aprovohet në Parlamentin Shqiptar, dhe diskutojnë për enden e sigurisë në vend, është në ato historia tipike që kur vetëm në vendet të Ballkanit marrin statusin e ngjarjeve serioze. Zoti Arvizu, në rast se do të respektoj mandatin e tij, pra ambasador në detyrë, pra në rast se do të respektoj mandatin moral të tij, këto qoka të fundit për shkak të simpatisë personale që mund të ketë për njërin apo tjetrin, është i kursyer të bëhet pak në mënyrë publike. Në rast se do të respektoj mandatin e tij, në kuptonin në funksionin e plot zyrtar, atëherë për rendin dhe për sigurinë, sot zoti Arvizu duhet të takonte zotin Flamurnoga dhe të diskutonin në fakt për ta seruar, nuk ka pasur njoftim publik për takimin, mediat e kanë shfrytzuar mundësi atëherë. Po nuk për qenë korrekt. Nuk mund duk se ishte dark private është i lirë të ketë. Por një vizitë në zyrë, thritja e medjave apo komunikimi i mediat është totalisht jashtë mandati. Pra zoti Arvizu duhet takonte për rendin e sigurisë ministrin e brendshëm të Shqipërisë, i cili sot është zoti Flamurnoga deri në 9 shtator. Në rast zoti Arvizu do të mbajë pozicionin e funksionit zyrtar. Në rast se do të mbajë pozicionin moral, pra një ambasador me mandat të mbaruar, por ende në detyrë, mund të kursente këto qoka publike. Zoti Sajmir Tahiri është ende një njerëz që aspiron të ministër, nuk di se si do të votohet në parlament. Qeveria zoti Rama mund të kalojë, një ministër mund të rrëzohet, dikush mund të dekretohet apo jo. Pra nuk është ende ministri dhe nuk ka për çfarë diskuton. Kështu që këto historira janë
ndodhin vetëm në vendet të Ballkanit. Është tipike ku diplomat huaj nuk dominojnë dot emocionet personale, simpatitë apo antipatik, dhe këto i bëjnë i përqasin dhe rrezikojnë të bëndet si qëndrime zyrtare. Shtetet Bashkuara të Amerikës, politika sa jashtë me Departamenti Amerikan e Shtetit janë serioz, zyrtar, të qartë në mesajët e tyre dhe nuk lejojnë neglizhime mesajësh. Ata e kanë dhënë mesajën e qartë, Filip Riker foli për qeverinë e re, i kërkoj reforma, ju kujtoj se kanë një mandat të plotë të fuqishëm, ju kujtoj se nuk kanë asnjë alibi të mungojnë reforma, do kërkojnë reforma, do t'i respektojnë, apo do t'i ndëshkojnë në qëndrime në bazë të reformave. Këto lëvizje të natyrës totalisht balkanike, po e them se dhe s'po e them atë, nuk janë shumë përputhje me seriozitetin, dashamirësinë dhe me vizionin e qartë që politika amerikane në mënyrë konstante ka krahasoj Ballkanit, por në mënyrë prioritare dhe krahasoj Shqipërisë. Këtu ja them si njeri dhe kam po e them në cilësinë dhe në titullin tim personal, nuk dua të merret për një deklarim zyrtar, por ja them si njeri i cili ka jetuar 5 vjet në përzyrat e administratës amerikane, do ja një mirë, do ja një mirë seriozitetin, temperaturën, qartësinë dhe lojalitetin e mesazheve që japin. Kjo sjellje që sot në pam nuk e shkon përshtat politikës jashtë amerikane dhe besoj që është një sjellje emocionale e një miku të mirë Shqipërisë, si ambasadori Ervizu, por që mandati i ka mbaruar dhe ambasadori i ri i dekretuar nga presidenti Obama është një tjetër sot. Tani më pak në Partinë Demokratike, zoti Collaku, tashmë është një lloj qetësie pas zgjedhjeve për postën e kryetarit, por sigurisht shtatori nuk do të jetë ka qetësi as në selinë e Partisë Demokratike, as strukturat e Partisë Demokratike. A do të filloj një po themi një val reformimi, po e quaj kështu, ose të paktën procesi zgjedhor në Partinë Demokratike dhe si do të organizohet e gjithë kjo? Partia Demokratike kaloi një ngjarje të jashtëzakonshme në historinë e vet, por do të them edhe në historinë politike të pluralizmit shqiptar. Asnjë parti, pavarësisht se e kanë përmendur shumë edhe e kanë publikuar shumë se kanë bërë apo e pëlqen ta bëjnë, asnjë parti nuk ka realizuar atë që realisht Partia Demokratike realizoi. Votimin për kandidatin, për kryetarin në mes sistemit, një antar, një vot. Është një arritje madhore Partisë Demokratike për dhe politikës shqiptare. Jashtë i modelit jetë shumë vështirë që partitë tjera t'i shpëtojnë kësaj formule sot e mrapa. Rezultati që tashmë është publik, është i qartë. Zoti Basho mandatua me një majorancë të madhe të theksuar në antarësi e Partisë Demokratike. Unë mendoj se brënda këti rezultati që Zoti Basha mori ka një trend apo ka një tendencë të qartë asaj se çfarë kërkon antarësia e Partisë Demokratike nga leadershipi i saj. E kam bërë disa herë dhe kam ndjekur debatet që kanë ndodhur nëpërmjet dy kandidatëve, Boldashi, po dhe tjerëve, Kreshnik Bashës. Kam dëgjuar edhe komente shumë njerëzve të tjerë. Do të them që ka komente të mbajtura, të përmbajtura serioze, ka edhe komente të cilat janë jo në një nivel të lartë seriositeti, nuk po bëj emra, por unë gjykoj se votuesit demokratët, duke dhënë këtë lloj vote, votuan ndërmjet dy simbolikave. Mbase jo për fajt kandidatëve ndonjëherë, por edhe në mënyrë spontane, të dy kandidatët dhe Oldashi dhe Basha në garën e tyre simbolizuan apo lanë të kuptohet, apo mbase u kuptuan nga të tjerët dy qasje të ndryshme. Po të ndiqe fushatën e zotit Doldash, unë kam respekt për Sokolin, e njoh herët, ja njoh shumë kontributin dhe e vlerësoj jashtëzakonisht në kontributin e tij që ka, do të ketë në Partinë Demokratike, një ndër figurat cilësore dhe dinjitose të Partisë Demokratike. Por fushata që zoti Doldash i bëri jepte pak sensin ose të paktën kështu kuptua. Unë personalisht, mase s'po marr sipër të flas për të tjerët. U kujtua si një përpjekje për të ruajtur një lloj statu quo-je në leadershipin e PD-s, në pjesën drejtuese të PD-s, në atë çfarë përbënte deri më sot themi hierarkinë drejtuese të Partisë Demokratike. U perceptuan mbase si e tillë, mbase s'ka qenë ky synimi i tij. Pra deri diku ndonjëherë kishte një lloj toni, një lloj ngjyrimi sektar gati-gati, një lloj frike kujdes nga këta, jo nga ata, ruajmë këtu, ruajmë atje. Pra mbase s'ka qenë ky synimi i Oldashit, sepse ja vlerësoi inteligjencën edhe pjekurinë politike, por mbase këtë ngjyrim mori, mbase edhe për shkak të tjerëve që bënin fushat kashiti. Përgjithsisht pjesa drejtuese e shumë e disa zyrtarëve të PD-s në përredhje sidomos, më shumë janë që bënin fushat në krahat Oldashit. Te zoti Basha u perceptua një qasje pak më liberale, më e hapur. Një tendencë për më reform, për të qenë më për të krijuar më një front. Mbase sqedhe ky synimi zotit Basha, por kshu u perceptua.
Dhe unë besoj që vota që unë da në të majorancë madhe për Bashën 8% dhe 20% për Oldashin, nuk që e vot, pra në qofë si 20%, nuk që e vot për Oldashin 20%, por që 20%, pra një pakicë në Partinë Demokratike, që perceptuan apo mbështetën projektin e ruajtjes së statu quo. 80% e majorancës së tërmadhe e Partisë Demokratike mbështetën dhe kanë nevojën gati ulëritse të një reformimi dhe rinovimit Partisë Demokratike. Këtu ka një konsensus të madh në radhë të Partisë Demokratike. Kështu që unë mendoj që sfida e madhe e Zotit Basha, që jam i bindur e ka kuptuar, është të lexojmë mirë këtë votë, është një votë për rigjenerimin e Partisë Demokratike, e lëvizjes të këtij statu quo, të kësaj statu quoje. Ka dhe një ngjarje të jashtëzakonshme besojmë politikën shqiptare, që është absolutisht referimi Zotit Berishës. Zoti Berisha me atë ngjarje, me atë akt që bëri, domethënë pa precedent në Shqipëri, një lider historik tërhiqet të rrezojë çdo paragjykim parashikues dhe u tërhoq në mënyrën më dënjitoze të mundshme, por gjithashtu edhe thirrjes tij për të kërkuar një parti demokratike të rinovuar, të rigjeneruar, për të rënë për të hapur rrugën një brezi të ri politikanësh drejtuesish në Partinë Demokratike. Jo të ri vetëm nga mosha, po të ri edhe në ide dhe në formë organizimi dhe në strategji të veprimit politik. Dhe besoj sfida e Zotit Bashë për të gjithë Partisë Demokratike e Jona Bash është që pikërisht të përkthejmë këtë votë 8% atërsisë të PD-s, të japim struktura, por dhe modele, por dhe qasje të një politike të re, moderne. Fati madh është që Lulzim Basha, dhe këtë bëa them si një diplomat nga Washingtoni, është një ndër njerëzit, këtë e them nga biseda me shumë zyrtarë në Washington, por dhe me referime nga diplomat të uaj, një ndër individet politik më të kulturuar në liderët e ri të Balkanit, po pse edhe të Evropës Jugëlindore. Unë sigurisht nuk kam prova zyrtare për ta thonë këtë biseda, por jam i bindur dhe po jap fjalën këtu para jush, që publiku do të shohë dhe do të ketë prova në mënyrë periodike nga nivellet larta të diplomacive ndërkombëtare, ku kjo që po themu sot është e vërtet. Pra, Zoti Basha shihet si një prurje pozitive në si një politike e re në Ballkan, po pse jo, dhe në Evropën e Jugëlindore tash. Njëri i formuar në perëndim, një njeri me një karizëm pozitive, një njeri me kulturë pune perëndimore dhe vlerësohet në liderë të tjerë si një është i kuotuar lart. Dhe besoj kjo është një aset shumë i madh për Partinë Demokratike dhe besoj që ky kuotim së bashku me këtë energji shumë pozitive dhe mbështetje të jashtëzakonshme që Zoti Basha mori, do të bëjnë dy sinergji të mira për të prodhuar një parti demokratike të re, moderne, qëndrueshme, të fortë. Dhe e kam thënë dhe nuk do lodhem të them, do të jetë aftë të bëjë një opozitë, siç nuk është parë për 23 vjet në këtë vend, cilësore, të fuqishme, eficiente dhe të jashtëzakonshme. Ju do të jeni gjithë dëshmitar dhe do të shikoni se kjo që po them sot nuk është vetëm emocion apo simpati, por është një fakt i vërtetë i cilën do të gjykojmë prapë pas në statore. Sigurisht. Zoti Collaku, faleminderit që ishit sot. Ju falenderoj edhe unë juve. Mersi. Mirë miq, faleminderit edhe ju që na ndoqët në këtë bisedë me Zotin Collaku. Kemi arritur në fund edhe të edicionit qendror të lajmeve. Ju kujtoj se të gjitha zhvillimet mund vazhdoni të ndiqni në oranews.tv, sigurisht edhe në transmetimet tona live ku janë edhe të gjitha pra mundësit për të informuar në kohë reale. Faleminderit që na ndoqët, natën e mirë.